Povas doni ti ne me pas dit në tribun. Është koha tani për një jetim të radhës, po gjithsesi si koha të bëjmë fëmijët, më që është produkti më i këndshëm dhe më i kërkuar i fëmijëve. Pra një qërshori përveç një si dita botërore e fëmijëve, njihet edhe si dita botërore e qumshtit. Kjo ditë tek ne në një mënyrë kaloi në heshtje, por aktivitetet të pakta kanë qenë ato ndoshta. Nëse keni vizituar marketet, keni pasur rastin të shihni që ka pasur ulje apo me përqindjet, ulje në çmime sa i përket produkteve vendore. Ne kemi këtu zotri Ramadan Memaj, kryetari i shoqatës së prodhuesve dhe përpunuesve të qumshtit për të na shpjeguar në detaje për gjendjen e qumshtarëve në vendin tonë. Përshëndetje, mirë se erdhe zotë Memaj. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Po takohemi edhe sot duke diskutuar të njëjtën temë, por duke shpresuar që ka përmirësime nga hera e kaluar që jemi takuar. A duhet t'u urojmë këtë ditë apo çfarë duhet të thuat? Po sigurisht gjithmonë ka hapësirë edhe vend për urime, për shkak se qumshti është një produkt strategjik edhe me rëndësi vitale për shëndetin e qytetarëve dhe të fëmijëve. Dhe sigurisht ndoshta edhe jo rastësisht është edhe e lidhur kjo datë nga FAO nga viti 2001 në shumë vende të botës, pra shënohet dita botërore e qumshtit. Dhe si që dini ju, ne për disa vite kemi organizuar disa aktivitete këtu në sheshën në qendër në Prishtinë. Mirë, po për shkak disa problemeve që kemi pasur rreth të sigurimit të lejes dhe të më thonë qëndrimit në shesh. Këtë vit ne jemi detyruar që mos të bëjmë shënimin në formën çfarë kemi organizuar viteve të kaluar. Me gjitha to, si që përmendet edhe ju, kemi pasur disa të më thonë aktivitete në nivel më të ullët, në kuptim të më thonë të ofrimit të produkteve vendore me çmime shumë të ullëta se zakonisht. Po, ka që më të qumshtit që ka pasur ullja, apo edhe produktet jo, e tjera? Jo, edhe produktet e qumshtit. Faktikisht, në përgjithësi, prodhimet vendore të qumshtit kanë pasur një zbritje. Dhe si po e gjenë ky përvjetor, të thotë, përpunuesi dhe prodhuesit e qumshtit? Një qershori vitit 2016, industrinë e qumshtit në Kosovë e gjenë me në një anë me shumë problemet cilat janë akumuluar për shumë vite dhe me cilat janë duke u balafaquar prodhuesit dhe përpunuesit vendor, e gjenë me shumë premtime të parealizuar nga ana e institucioneve dhe qeverisë Kosovës. Dhe e gjenë me përpjekjet jashtëzakonshme të fermerve dhe të përpunuesve të qumshtit për mbijetesë. Pra, nëse e shohim gjendjen e tanishme të sektorit të qumshtit, nuk kemi edhe shumë ndoshta arsye që të mburrimi në kuptim të eliminimit të problemeve për cilat ne kemi folur dhe jemi angazhuar dhe kemi organizuar shpeshherë dhe protesta në rrugë me qëllim që ta tërheqim vëmendjen e qeverisë dhe të institucioneve të Kosovës se pa fajin e prodhuesve dhe përpunuesve vendor ndodhin shumë probleme në sektorin e qumshtit. Do të dohet të ndalim tek një problem që keni ngritur disa herë dhe nuk di nëse po vazhdon të jetë njëjti, bëhet fjalë për produktet me përmbajtje yndyrore dhe bimore. Do dohet të di çfarë po ndodh me to, apo vazhdojnë të zënë vendin kryesor në sirtaret e marketeve tona, me që ato janë të importuara dhe nuk kanë përmbajtje të qumshtit 100%. Po në fakt, kjo vazhdon të ngelet një prej shqetësimit më të mëdha dhe një prej problemeve më të mëdha me të cilat këto vite të fundit është duke u ballafaquar sektori i qumshtit në Kosovë. Ne kemi pasur disa takime, disa përpjekje, shumë diskutime me institucionet e Kosovës, si me Agjencionin e Ndryshimit Veterinës, mandej me Ministrinë e Tregtisë dhe të Industrisë, me domethënë përfaqësues të doganave e tjera. Mirë po, për fat të keq, dhe më thonë, nuk kemi arritur që të gjejmë zgjidhje. Kemi pasur gjithashtu diskutime edhe me grupe komisionet parlamentare për zhvillim ekonomik dhe për bujqësi, ku kemi ngritë shqetësime tona dhe, si që dini, në një prej seancave të kove të fundit, faktikisht, Parlamenti Kosovës ka rekomanduar disa, që të bënë disa intervenime, disa ndryshime, faktikisht, në
për zgjidhjen e kërkesave tona, të cilat edhe ata kanë menduar se janë të drejta. Mirë, por për fat keq, domethënë në praktik faktikisht nuk ka ndodhur asgjë konkrete. Gjendja tanishme rezulton të jetë edhe më rënduar faktikisht se sa viteve të kaluara, dhe për këtë arsye ne kemi ngritë shqetësimet tona të vazhdueshme, do të thonë vazhdimsi, që nëse nuk ka vendime dhe veprime konkrete institucionale në kuptim dhe në drejtim të zgjidhjes së këtij problemi, atëherë ky problem do të shkon duke u rritur në korriz, do të thonë, të prodhimit vendore. Do të thotë ti ku e gjen, ku është një zgjidhje? Është kujt nuk po i konvenon fakt të bëhet zgjidhja? Shqiptoni, ky problem për fat keq nuk e ka asnjë të mirë përveç, domethënë, çmimeve të ulta që i ka. Ne kemi ofruar argumentet mjaftueshme para Agjencionit të Ushqimit dhe të Veterinarisë dhe para institucioneve, para Ministrisë Tregtisë dhe të Industrisë. Këto produkte faktikisht vijnë në pjesa dërmuese vijnë nga importi. Problemi i tyre është se nuk janë të rregulluara me ligj, nuk ka bazë ligjore për import të këtyre produkteve. Mandej përmbajtja e tyre, për shembull, është nuk është nga qumshti. Dhe në Kosovë vijnë dhe tregtohen dhe shiten si produkte të qumshtit. Hapësira në përmarketat, në pikat e shitjes, anë mbanë Kosovës, dhe më thonë është një jashtëzakonisht e madhe, dhe shiten tek produktet e qumshtit. Kemi një varg, një zinxhir të pafund të parregullësive të cilat i përcjellin këto produkte, duke filluar nga mënyra se si hyjnë në territorin e Kosovës, mandej mënyra se si trajtohen, si vetë shteti i trajton këto produkte, mandej mënyra e ekspozimit të produkteve, vendi ku ato ekspozohen, dhe mos të flasim për dëmin që i shkakton. Po, përveç aspektit, domethënë, që shkaktoi një dëm të madh industrisë vendore në kuptim të prishjes së një konkurrence të drejtë dhe reale, faktikisht të produkteve të qumshtit, këto produkte me vetë përmbajtjen e tyre paraqesin një potencial jashtëzakonisht të madh për rrezikimin edhe të vetë shëndetit të qytetarëve të Kosovës. Për shkak se duke shfrytzuar gjendjen, domethënë, e vështirë, standardin e ulët ekonomik me të cilin nëpër të cilin janë duke kaluar qytetarët e Kosovës, faktikisht dhe në mungesë të informacioneve që ata kanë për këto produkte, ata duke parë çmimet shumë të ulta të këtyre produkteve i blejnë në masë shumë të madhe. Për shembull, vetëm vitin, domethënë, vitet e fundit pothuajse çdo vit kemi pasur vetëm import më tepër se dikon rreth 4 milion kilogram produkte të këtyre, domethënë, përmbajtjeve. Dhe duke mos llogaritur këtu edhe prodhuesit vendor, të cilët një pjesë tani në kohë të fundit gjithnjë më tepër janë duke kaluar, do thotë, për shkak të çmimit të ulët, janë duke kaluar në prodhimin e këtyre produkteve. Tani kur ushtohet kjo sasi edhe importit, është një shifër jashtëzakonisht e madhe, maramend, si kishim thënë, dhe dëmi që është duke u shkaktuar në gjitha aspektet është i pallogaritshëm. Unë druaj se nëse nuk do të ndalet, atëherë edhe riparimi ose evitimi ose rregullimi i këtij problemi çdo ditë që kalon do të jetë më i madh dhe me, domethënë, me pasoja dhe me probleme më të mëdha. Jemi në fund të bisedës. Do të di vetëm edhe për një iniciativë të ministrisë dhe të bujqësisë dhe të avukut për të bërë marketing një farë mënyrë sa i përket qumshtit vendor. Na e trego roli juaj, cili ka qenë aty dhe cila ka qenë mos pajtueshmëria me këtë iniciativë? Po, faktikisht, ne kemi insistuar që një projekt të cilin e ka shprej dëshirën dhe vullnetin e mirë USAID-i të ndihmojë, në mënë sektorin e qumshtit. Ne kemi ngritë shqetësimet dhe kërkesat tona pranë Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinës, ku i kemi mbajtur edhe vazhdimisht takimet, domethënë, dhe jemi munduar që këtij projekti të japim karakter gjithëpërfshirës për të gjitha produktet e qumshtit. Qëllimi dhe mendimi jon ka qenë që të bëjmë me të vërtetë diçka që është serioze dhe diçka që e ndihmon me të vërtetë sektorin e qumshtit, dhe jo të bëjmë vetëm gjëra formalisht sa për të thënë se po bëjmë diçka.
Dhe në këtë kuptim ne kemi insistuar dhe kemi kërkuar që në Kosovë, domethënë praktikisht të kemi një lloj projekti, një lloj sensibilizimi të gjithë qytetarëve të Kosovës për produktet vendore, të cilat i plotësojnë kriteret më të avancuara ndërkombëtare dhe kemi menduar që të kemi një vulë të cilësisë. Dhe mandej produktet të cilat i plotësojnë ato standarde të kenë të mbajnë këtë vulë dhe mandej qytetarët të jenë më lehtë të informuar rreth produkteve shumë cilësore vendore. Për fat keq këtu në këtë pikë domethënë nuk kemi arritur që të kemi një mirëkuptim nga ona agjencionit të ushqimit dhe veterinës dhe mandej është kyç edhe Ministria e Bujqësisë dhe faktikisht ky projekt ka vazhduar domethënë pa neve. Jemi në fund, a ke ndonjë porosi për këtë ditë? Kam një porosi faktikisht për gjithë qytetarët e Kosovës që sa ju përket produkteve të qumshtit është koha ndoshta e fundit që t'ju besojnë më tej për prodhimeve vendore të qumshtit dhe të mundësisht të heqin atë tabun e prodhimeve të sigurta nga importi dhe prodhimeve të shumë kualitative nga importi, për shkak se ajo që ne po e shohim sot në tregun e Kosovës, shohim shumë produkte të cilat faktikisht vinë të falsifikuara në Kosovë dhe produktet të cilat nuk i bëjnë nder as vetë prodhuesve dhe vendeve nga cilat ato vinë. Dhe sidomos nuk kanë arsye qytetarët e Kosovës që edhe më tutje të mendojnë se prodhimet që vinë nga importi janë më të mira se sa prodhimet vendore. Domethënë, unë mendoj se është koha kur ne faktikisht duhet të bazohemi në faktet dhe në domethënë në gjithë ato që e ofrojnë prodhuesit vendor. Dhe janë, domethënë ne kemi të besojnë se prodhimet vendore nuk duhet të trajtohen si produkte të rendit të dytë. Po, të falenderoj shumë që ishe me ne dhe sot. Faleminderit për ftesën.